Se do të kujna po më marrë pas. Sa ta kjetë Martinin. Ka u bodallë këmë hangre me pije me asë. Hane, hane! Hane, hane! Pra i zi të rëvi. E baje këtu me bashkë me krejt. Qërë, ure shën. Zvjerë kosh asorin me hek. Hane, hane! Kështë një pjellë. Dhe, Martinu! Koko që ka ime të përnu më dhe hajë, kur gjënë dritë pa qitë korë. A të dojnë me mjegja? Heli, dhe dhe shekë. Dhe dhe jo. Që? A jo kur përnu jo përshke? Jo, jo, që që? Jemi shtani. A vlodhe që jo? Ju, po këtu nëjë. Të bërë si fako e në më në nëmë. Ti, që të bërë? Që 3 ditë ka morë. Po e di, më ka kalzu gruja. A po? Po, si ka rëranë më pape. Ja, si ka rëranë. Pre që që po vjenë tu, në? Që 3 ditë ka morë, të bërë azo 2-3 herë, hinë në bërë tonën, thotë, asë i pullë, asë i mosë, asë qenë, kramë, zbajnë ke në bërë tonën. Kam kujtjo se e kinë shu krejtë, ashtë ki dojnë shërë, se ti më ratë mërnu në shërë. E, është morë. E minja thadë me telefon, dhe aty dhe biba thadë me telefon, është morë e kështu pa cavlo. Prej zitre pu vija tje, piba i serat, ko e zeri dinorin, këtu e zeri dinorin, zitre e zeri dinorin, gjithë kavish, të punu, nuk më përshën trupi, se ta banë zotit pesën, sa ba, ti këtje se ta banë zotit erë, që shtu më zhonë. Vrapa tje, vrapa tje, ti gjithë ditën e gotë me telefon dërë. Gjallniki, ha? Së gjonë e punë. Gjallniki shënë të, borja? Afemer, ja, salat është, po afemer vishka pak në ilonin, për ona, që shtu? Mi shko mleja me dhej, ka pak ona, shështu me që mështu ja merë fryma kësi sa. Jo. Që merë ishtu? Ik mështu mi bëdur, ma mështu, ma mështu, ma mështu, ma mështu sasini. Se? Ik më pi bëdur, ma më armaturë, hë, më dhe, me leje, me sani, me bëjgore, ikale. Jo më shu sprej e ki puni mëmë, me që sani t'ja apom, që për ta që e mollin në ty. Kjo është për bënë të jo përës, të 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 fjesht është. Po, fjesht, është fjesht, po më se sotin e një kush. I më fëllë njërështë, lasë njën e na. Do sene mirë me ti kalëzu, do sene. Po mërë kalëzu është ka du. Se i ki bënë do vjetë, e të nejtë në kokër shpinës, me telefon dërë, gjithë ditë në gotë, nuk është e mirë, pa të bimë. Se? Se insoni lëpë me hangër me pi. E unë më arë pi zisë, e mi kry punë këtu. E ti gjithë ditë në gotë me telefon, nuk është e mirë. Po, do pari kam prunë tash. Mama, ke prunë shumë, so? Ne me lozën tash, so, asi po... So, so, hajtë kalëzë. Ja, ja, në gëmë. Të kam shu të edin, të kam shu pare të në herë. Po, dhe po, se u minë që t'u i përmenë, ka e nënë, ha, po, pëke që. Nuk kosht një përmenë. Ani, pa di mirë shumë. Ba të savlojë nuk kosht. Ta di mirë. Jo, s'pa di mirë hishë. Ani, më s'ta di isha unë e kokur s'ta di, t'a di najnallë. Me ma pas dit, i kishe gra bës, kishe punu në t'i ka pa. Po, s'ma ki dit, kur e herë pas a bibë, unë e punu e shopore, t'i hapore gogaz. Po, kanë thonë, qëre, kanë thonë, shenit, me po mi dhonë më hongër. Po, nga dhe ti, se për ty e kam. Shenit, mi dhonë më hongër 7 dit, thujnë tonë jetën nuk të rënë. A insanit me po mi dhonë ton jetën më hangër me pi, për 7 ditë të harën të zhullë përshë. E qeni, në më nëmë. E, ti e shasi. Jo si qeni, po ti e si kjo tjetëri. Shasun. Ta ani të rritë mira, falim. E, mo mundësi s'ka me të shumë, pa sa vlo. Ani më shka përde. Po, kam vendosë me të nëgjitë dorën. Ja, heç s'ki nevoj. Ja, ja, ti mi bazi se qeni më bonë. Ja, s'ka nevoj heç. E kam bo një farë ploni. Një farë ploni e kam marë pi zicër, një shtollë. Zicëra që e kam po me sistem. Sol? Ja, më shumë. Një më pritej më marrë me thmi, më zbajgol mi ushtru futbol, ashtë që sani. Ikë më shumë. Ba të vlo? Ja, ja, sol, ja. Shtoll, shtoll, shtoll të ljove, e ka marrë pini përashin Zvicra tje, projektin. Moskesh, lem ka dole. Jo, për i të bajgol. Moskesh, ba të vlo, se Zvicra pi ljove, ja ka po horë në zhvillu që shtu. O? Ljopa, Zvicra ljopin e ko buke uje ko. Ja, ja, se ko, ja. Pa shrak, kitë dritë të që rovë dy sytë, po. Jo, për Martin Lije, Zvicra ko fabrikë Sahota, më zbajgore. Qukullodave sene falju, farhamomi. Bujësia, të në unë të është e shkel. Ja, ja, nuk është e shkel. Ja, ja, kur të punojsh nuk shkel kërkush. Ma ca vlo, kam vendohë se kam pru planin e Zicrës, du më ta maru shtalën e ljove. Ja, ja, në përtem, ja. Në përtem, ja. Ja, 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 së në bojërën e plihitëm. Ja, në përtem, ja. Në të, këto unë e bërë shkadush. Me për nejnë arritë. Unë e ty jam përdu më të marru, pa ca vlo, jo për se kam për vetë. Jo për Martin më marrë me gjonë, hanez, me zbajgore. O, pa ca vlo. Qëqë që mu ka e kira e plihit? Po s'ko dhe për në njerë të plihit që në rritë, marrë pa ca vlo. Ani tash të vjetër me në në pleja?
Në zbahe gare në unë një kushet, një herë du të me zhjot, mërë nu, pje, pje, pje. Po, du të me punua për sa vloshet, a thashtë të marrej shtollen, një i zëtësua pa ljup, e ki më hongër me pima, se pa një rogë nuk të lene, dërzon domlin për dit, një zëtësua pa ljup domlit, vishat bohen, rritet, e rrisim shtollen, edhe nuk të ka mo kasa vet, të heki pi kasa vetit, atër i gra punon vet me djeme me gruën. Me të vetë shka, Martin. Halo me men të ljupës të janë. Qysh ben unë një kojshë halki kanë mëri në honë, te halo me ljupë të morë. Qysh ben nuk kur, nuk përparove, nuk jetë se përpara, kështë në Zhvicër, se në ke po, se në ke dollë. Halo me gjome, me, ku kun unë. Po më dhimë është Martin, ke met vitet e naleta, ke met i fjesht, ke met prëst. Këta në Kosovë, këta di një gjithë shka për sape, shë? O, nuk është po... Gjithë shka di. O, me të mlo, me punu, me njërës, kur punu është që shtu e kina në honë, së në shkojna. Se na shkollë s'kira kry, me dresh një hongër. O, ma së... Në kanë shumë shkollë, jo, me punu, mi gra bës, ljopa, ato t'jo ka... O, Martin, ka maru vokë që, o, Martin, o, ka maru e ku, me punu si gjoja, tashti... Pa, që zire dinore, pra, se mas tije, se mas ti ku ke i meshëm, po dishe, unë e budol, ton jetën të punu, haj që zire dinore. O, Martin, nga me që dip se po në zehër, qëre më të? Sa më ka zehër? Ka maru vakti me punu mu shku e që mu sakatu. Tash është me dit. Me dit është ma mirë se sa me mujtë. Ti ke punu, sa në dritë s'ke qitë, një shpije ke maru kej. Me dit s'ke dit kur më të? Do të me dit me shfrytëzu mundësi. Tash është kua teknologjisë. Tash është kua internetit. Ja, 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 ja. Kua me shotit. Ja, ja, në internetin e nuk hiba sa vlo, nuk dizho. Mbuj si tash do më më rrasë më blikëtëri, ju Martin, ju! Baca vlo, o, baca bib! Ma, Martin, ma! Ma, baca bib, ma! Ma, baca bib, ma, se nuk tjep më hongër i rjetët sociale, e së Instagrama, e interneti, nuk tjep më hongër, baca bib! Edhe unë komenu që ashtu për s'qish që ashtu. Ju, po t'kall të dretë, ju, po bëjshe, po bëjshe i posin që haj me të t'haj, po, thoj ma mirë vërë se kur. Qështë pa bëhash i posin me internet, po mos një kur? Ja, po, po. Çfarë? Çe hematura ti shkreti. Çfarë? Çe po hashi pasur me internet rreth me telefon dorë çdo ditën e got, si para me pagu internetin. Nuk kam ni huaj. Ku po marr vesh je? Me internet. Çysh? Ku po marr vesh vi çka pastaj aty kallzoj ku shosh ti kompani që ti kryn këto shërbime ti ber me kakej, kanalet programet internetin lir full. Rjet nën stop tani on. I bëj reklam. Për një vjetë e kom pagu mu Martin. Qështë reklam? Qërë, o Martin, që ta shpër qështë mu? Qështë? Unë e kom firë, që më t'kallëzhej. Sot për sot, që s'ta gromi një, Facebooki, dë, e se Facebooki të edikon, YouTube-ja, tre, TikTok-i, tash. Tash këve të funit me TikTok, po t'kallëzhej. Me t'kallëzhun ty saj qështë notën, në krevet, shtrit, me telefon dërë të hi live, me beqen, me beq dhe laverën ti, po mëllim është bjetë fik, a kalzaj ajo? A kalzaj pak, e shumë s'po t'kalzaj, sa fitoj? Qështë me fiton shkri të fund? Sa ma shumë Martin, me hi, me një shesë tonin, a i pi shpiz vetë, unë pi tamës për shambull, me beqen kur t'hina, a i pëshon mu në shoja... Më me beqen la verën të lashën mu së më banë, ti e dinë se i na... Më, në, basa vla, mos më shoj me kanë, mos më përloj me kanë, se nuk mujmë me të nëzarë pi burë kishe të beja zotit. Vështë që ka thonë dikur shnek të ka duke pleqe i nga hinë bilojnë anu. Pa, zëtë në kësit ke pushtë, me po me mshoj. Bu dëllaki. Amira, më zbahe do, halo pasuja të atyrshtë në ati posë. Nuk dërej me mshojt kush, po të ka zëtë, me bu me njësit ka shojt kush në internet. Pa shra zote, ja fali plumin. Libe së si plumin ti, s'ki bëhë pra punë. Nga ma Martin, ju më shoj për një me, më shoj për shkak më rritë flëvirësat, më rritë lojkat, më rritë qëre. Ti tukja, që po t'kallëzhej. I na hini not me beqen, a i shoj mu, unë shoj ato, a i shoj ka 500 euro në zërëm notën, po t'kallëzhej drejt. Njo! Qysh, t'u shoj t'i rizar para? Puuu, edhe në tabile, që shoj për thëmë. Masarina i lakmoj, unë e moti, me këtë punë mirëna. Tha, Allah i le tha ahim edhe në notat, pse, po shoj, më tha me shkatu, keta shomi, se po fiteshe. Tja ku mi t'i pedhemo. A pedhez? Birat, ju më shuj. I po se si pikë që prëst. Ngëm! Jo, ki vishë më të borë të kushe. Të fjeshtë jënë të, po s'po du më mund të këllë, qërë më shumë? Po t'kallë zë drejt, kur po t'ja nisi me shohë dhe birasht të shtekirë, me shohë mizat, me t'skujet. Qërë, me bon, Martin, me po ti, që shumë qënë gjifta. Shka qënë gjifta? Jo, gjifta. Demokraci, mos dhe në protesta, ma të vëllo. Pa qëta për ti? Mi protesta. O, gjifta, gjifta. Ato jenë me bo me të qubë balëm, aeroplan. Po t'kallë zë drejt rritë, të të porja hinë raketa.
që se sene, aty pa qeshin, sa ma shumë ti ishë në konflikt me kundërshtorin, që jetë të full live kur ti ishë TikTok, qas ma shumë, po aty vishë bjerë pare, pa të smerë vesh. A ti përshetu në rrinë internet gjithë në ato në gotë, rrinë shute gjithë ditë në gotë të në gjëma? Për që ato ja ka njësë më mëjnë paka dhe shpina mi disi të nejtë besërot, ka njerë për të më këthim në krafë, në krasë, për mëjnë pashme, që si qofa për me. Më, baca vla, më, baca bib, më, se dvinë pare. Baca bib, A di për sopre, për një mujtë t'i kumë rrë 10.000 followers. Ma, baca bib, ma, se do t'me kështë e minja e shela frigoriferin e keni frigoriferin, thot baca bib. Dvyn parë, për shatë punë po tha me maro shtallën e ki mishën tanë, edhe ki pare tua, e shkone blenë mishën e blenë senet, e hanë buksë zëtni nuk e monë frigoriferin, thot. Kjore ljupër. Ma, baca vla, shto më zbanë. Halo me dhe i ka vikja. E diun që e kamon e më qipë. A, lëtë pëndësani me hangër. U mërë për qëllimisht se mu shumë rishdiri se pitele a fati, sërëm shumë pihona. Po internetin se për hangër dresh, internetin të hangër. Jo, jo, jep edhe mirë, po t'kallëzoj grejt. Qure, mu e tash, ku të më teke që po të jetë për hangër, on e me plakën tem, veç hina në Google Earth. E, di shka në Google Earth-i. Ja, ja, s'diun e nuk njërë në internet. Ani unë për t'kallëzoj, hina aty tak edhe i qesëm, rrën një 4-5 restorane për shamëll. E këshurëm shako restoran Babina një, shako restoran Abia të, shako restoran Kusha, restoran Doja, e këshurëm cilë e ka menin matë mirë, e di që së në zdi shkrim lizim, vitë sërbës ka pak shiri liqë, e tash ja kom njësë dhe kom pësu me lizu, ja, për të mësej këni huja. O, Bacabib, du të me pas pare më shku në për restorane, të s'ki pare, Bacabib, mish me kom me t'i shuone pare, për në ryshe, s'ka pare më shku për hane për restorane, për njërë të për Martin, Martin, se po vjeri noti vlavin analfabetni. O Martin, pebe po. Dut me pas pare me shku në restorane, pasat do. Pani loj pare, hish pa pare haune. Mjafton prezenca jem aty. Kur t'i në restorane, ket kamarira sofi qyhën, ma vjen, o, mohën ran. Aty, pa dhe urnani, ma ekin karikin ving, on e unsh dhe ma shtyn. Tak, edhe grus tem qashtu, edhe i tham bimja të libra. Minimja. Ja qes gishtin këshy shako aty, po t'kallëzoj. Pija një stejnë të mëllërës, Aty të rakë në fond, leqë si paguj. Po ata më thëjnë, dhe në edhe ka një kafe për shpis. A di pse? Shurë si paguj, mërë. I len, i shkru në mentemi, i shkru një të hongër bukna për restoranë, të shkru në mentemi, në? Jo, me që në mentonë, që të farë mentonë. I shti aty me reklamë. Reklamë ju bëjë Facebook, kalëzova, ju bëjë reklamë në Instagram. Ju bëjë reklamë aty, atë edhe pa pare e komë. Ku dush në për Kosovë, mërë mërë edhe në Macedoni, Malzi. Hion aty truk, ho, pa pare hesh mi afton. Veç me bo reklam me thonë, filan restoranin kesh e hongrën një drejtë mirë, menyn e kanë fantastiçke, me ka kreti kanë të mirë aftu, prodhim vindur bio, mishin, heja, di mërë që veç e rapshtek edhe biftek jem të hongrën, po t'kallë dhe drejtë dhesht, po më lomin. Bacabib. Pa pare, Martin. Bacabib. Reklama e pagun, tash nuk ka nevojma me pare, as me kartë, veç me reklam. Bacabib, mëse që shë bon pa rru, je bon pa shethë, Nese kime shku të berberi mu shef, ty lip 4 evra ty lip a i dreshi mu shef, nuk i ki 4 evra në gjep barvakia me shku mu shef, dreshi e hangër. Martin, edhe aty qith me papore, o Martin, o! O Martin, aty hi papore, bile bile e kom njonin, po t'kallëzaj, ku mbo marveshje me të për një 6 muj kontrat, ku mbo. Aje kon gjithë grevet, punon për graj, punon për burra. Se her shkej me i minin, aje dipiluat për vete, aje këtë këtë lish në konve, mës mu duk shaban, unë e hi aty, Nina ka burrat, nreqin, po t'ka dhe dhe misosh. Uuh, kur po mi bojnë misosh vjetë, lau. E qofet, po s'tham, gjumim ka zonë një dzita të mishkru më pak. O, mi qabim, po shamre në matha, po. E dhe se paguna? Je, e aty o nërgjshet. Aty aji, thot, a bojnë me t'abon një foto të qëtu. Një lokal temin, thom, po. Edhe aji, e qep, e po s'tën, në foqet vet që e ko birbirin aty. Edhe që shtu merë lojka. Dhe mërë mos rraj, mos më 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 Ndëm ka dole. Gjëna të më vëjnë. Gjëna. Të të kalëzëj për me për më vëjnë. Ngo vishë një da kikë. Një da kikë. Shame për. A din se i ki bodër jetë? Po. A din se i plok? Po. A din se njesë për të zëtë smuë është ki me shku ja vëmë, të kanë bo vëmë në shku minë rrugë ta vëmë, ja shneti trupit, ja di shka du të me shku të doktorit. Pa pas dinarin në spital të shtetit, kur po shkane dhe po du të mi dhonë pare rojes, du të mi dhonë sestres pare, du të mi dhonë pare doktoresh aty aty. Mosë pa pare, mo. Që të me vene ki. Eee. Në spital shtetit qështu është. Eee. Amo të privatniki sa qështu. E të privatniki, aty edhe ma shtrejnë se s'ki pare, po ca vlo. Po, amo. Du të mi pas pare. Amo, apo harëna, kalzova. Që une, me së Instagram e paguji. Me Facebook e paguji. Masa nina, harëve me t'kallëzu e kom qire dhe një kanal në YouTube. Me t'kallëzu në ty sa më delë muja të shashtrisës. Tunaj. Qeshtu, tunaj.
O Martin, shkoj në reqi rëmë ti moshi, gryj në reqi loj, une me gjithë gruën ta me veç e tagerati. A të shkoj të më thonë me tagerat. Veç e bëjt tag, kështu filon ordinonca, i në reqi rëmë. Po po në i ke mirë, mjeshtre mirë, mjek i mirë, s'penishe heq as i nikësien, as maqinën të ti gry, as ketë. Loj ka fitoj unë, mështu e fillovirë sa të mu, ishtu e të puna i rritet edhe ati nga të, që me qështi e pagujeme. A, dhe me se me shku në zitër mi në rejsh dhamë, qyfti e tash të kushtat 30.000 franga pa shakje dritë zotit. 30.000, ti pa pare me shku mi në rejsh dhamë? Ka e budol, ti që shtu të rruin hall, ki të hall për budol. Ma me se s'mu është në shën zema, di shka ki me shku të këti e në spital, ki me shku nuk e ki një... një... Ma, ba ca vla, ma sa më qëtë me të. O, pa që mu gruja jam pak. Po më dhem, po më shtringën e ku më qunë privat, e la ty. Me porët një, o? Ju, pe Martin, me porët tua, se porët tua mos ka një vlerë. Ta është ka vlerë se Instagrami, YouTube-ja, Facebook-i, TikTok-i të kalëzuva. E ku më qua ty, filë të gjera spitalit e ku më porët, bile edhe taksin. Taksin që e ku më thira, Martin, ooo. Taksin e ku më thirë, filën taksin, ka orë, cak. Veç që këmë bërë një gjizim, jena me filon kompaninë të më qëtë të mjeki, qaq, pa pare heq, së më ka morë pare heq, mas nëmi, kërë nga shku të spitalin e ka qelë dyrë, dyve, më dëke vetë, ja presidentit, edhe më dëke, gruja jam si presidentit, ja, ati fiti ja hjoga. Me shkaj ki pagu në fond, Markal Zamar Dreshi. Me lajk, me tag. Qysh me tag pagu? Me followersa. Shka Dreshi është kjo tag, Mar Dreshi, followersa ti hangërt. O, ti gjollë. Shka janë ta followersa, o burë? O, ndjekë sa janë. O të të njek kush ki bona e se në të të njek kush, a shka? Ose ki marrë kuj pare bërgjë, o të të njek në e kush bat sa vijet. Kujnon? Ka zëmë qëto se nuk paguj ma bërgjë për ty. Jo bre Martin, videot e mija që i bëj, postimet e mija, hajgorët e mija me popull, me shqiptor, ka jon jashtë e mrena që hi ki e shumë fullum, ka ndirë të holle, që ata mi i kam ndjek sa, mi i kin mush ka qesun. Ata, followersa së të një thënë, tritin followersa, tritin lojkat, unë për t'kallëzaj, të fjetë, mi thënë e mine zhërëm një ditë të fjetë, unë e mas po këti njëmi lojka i marë. Të fjetë. O, pare, o, pasa vlo, pare. Po që të të e kom pare? A të sënë zirë me së stakarë. Jemë më mësë mërë, jemë më mësë mërë. O, Martin, në reklami, a bo dikujna, unë, ta shumë për t'kallëzaj këtë veç, mas po këti një qërë are 300 euro mas po këti e kom siguru, o të sigurë në e kom një rrugë në YouTube që ndenjë. Një me? Po. Ta është bëne e sopë me TikTok e me asti, o Martin, rruga ju të shame në Zhvicër ndo këtë përës. Blimës, nga muë. Këta në Kosovë, këta dreshin e din ku banë vo. A di dreshin ku banë vo, këta në Kosovë e din. O Martin. Na, që e kina metë në halatë o përnu, o pa sa vlo. O Martin, a ta dhe dishka që ku me kështru fit njësën. Ja ka do një herë, a din ti mas pari sa motorshorën, sa Hilton e kam bleu në Zicër, sa kombin, sa kombibusën e kam bleu për firmë, sa punën, sa du të mushun 5 sabajt, ti rënjë shutë të këtejnë 5 sabajt. O pa sa vlo, du të migrat Këta që rrinë së Instagram e në Facebook e kësi në Youtube, këta nuk rrinë, këta nuk rrinë ditën, këta notën rrinë ditën flajnë. E qështë edhe fitness ke registru tash, ha? Po. Me shku me bë muskle aty, ha? Po, po, po t'kallë zëtë rrët. A zje marë mu desh me shku aty mi kallë zë muskle, ta? Ja mëra, është veni veç aty, moshkët veç, burat veç, e grad veç, po është trej biceps edhe shpinë, edhe kam ka pak. Shka është e? Me bë këto mi Po t'kallëzaj drejt, edhe aty atkallëzaj, pa pa o rekëm. Jemë të rajt jemë zbajnë. O jemë shku të geni. Jemë mosëm rajt të geni, ha momet, mosëm kallëzati mu kam shku të geni. O jemë shku të geni. Për herë por, kër jemë shku e mojsh a kryt të push, fa ha bas që t'ka hu, pa t'ka hu ploka, kër e kum që kryt, o teraj, o sare, fa mi gjabip t'i jatash, po, o falim njërë shumë t'a qirë dhe, kum pas me t'thirë të Atin, thasha kjo orë, thash, për një vjetë jem të doshë këto me rezervu, se herë du une, se herë du une, se herë të më ti, këtë mu jem qef, me orë këto me bësë përtë. Tha, pu, hajde, veç, tha, apë ma qëtë fitnessin tem, apë ma bënë reklamën së Instagram, thash, pu. Ja kom qitë për një vjetë papore e kom. Bile, bile edhe vitamina kësi me pishi që këllohë që si një papore. Aty më ka kalzu gjolle, aty shkojnë në Gentej Smoj, lejt dafina zeqire, ata lejt të sanë se nuk e kina në bëthën që është ronë, sa me shku aty. Më e baca vlo se do të me punu, o baca vlo. Pa, shpedi që sot emni për të sheta, unë emni në kam atë gjolle. Më baca vlo, më baca vlo, mos në merë ftyren, mos banë që sanë është po q
Et pour nous, et chez moi, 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 et chez moi,
lutje, do lutje, kryo bas. Qështë? Allah, hej, nuk i men t'lashe t'jabu, dolli, ja që sëmë të të thonë që e paguj, i kom kry ketën e jem shku vet, i kom thonë që dhe reja më linë mas non mujve, si t'osh kësmet, si t'osh në sharahat. Ty binesh që koni, me sa rëva me t'kallë që. Binesh? Po, ty. Ane mi imër, ku. E, i kom thonë, këtu me orë, me linë, shka bo një, vëq më ka thonë e bjen, më s'ka pa me quna i stërkuna mund, të kom se hupëm reklam. Edhe i kom thonë, ja u reklamoj, atë spitalin, me reklam, atë i gjallë, me reklam e kom pagu. Apo mleni dakik, i kam po në televizor aty, në televizor i kam po me nërë me thonë, gratë ka të lindin, i njëzoj ke me telefon aty, po ti dhonë zërë ajo gruja, mi dhonë zërë, aaa, jep ke zërë me zërë djolin, kjo e njëroj ke kjo jep ke korajo, këto my fort, që kap ke duren. He ku pa dhe une, e ato të gjimu e shkreta këtu po, ma shumë mos ke frim burin se grujeve. Po edhe gjolin ka thonë a bon. Ishala, ishala. Shka duk shumë. Ja, që se sanë është mu së mban. Që? Që se mba më thonë. Ja, jenë e shpjell mu. Jenë e nuk linë mu, jenë e ka kry. Po gjoli, po thamë gjoli, gryja ti ku t'linë. Tha a bon, tha shpahajnë. Hik me lërgo se i të mlu të mështu. Edhe aty paporen. Ja, bo, së është të vërtejë. Hadë një më bështu, mos bojmë hajgore. Që A o gjina, a tu të po hinë gjina me kalzu. He. Brezovice në pëdeko. U mëra që është, kanë thonë në veni shtrajnë, veni mirë, a o do të thotë rizu. Dyja si, kam atë. Dy shka? Dyja se në. A me kalzu, be. Shka ki mërë atë? Dy villa. Qësh? Dy villa. Ju me qëro, ju Martin. Aaaa, pare që ti kam shune, ti ku ka konë ti do honash. Po ju bese me ato pare, vis kena hunger, kena pisa me shtu mujnë mujnë. O ti gjoj, nga shë për të thëmë. Nga, se ty kujton që halo, 1.000 euro sot për sot nuk kanë ku me di qëfar vlerë. Valoj, shpejt po shkujnë. Po jenë bojnë në rrish finzime, të në mësë mi pasin së ti biznisi, kështu të mytë edhe ty edhe vetëm. Ki ble vila në Brezovicë, ku këta politikajta? Po, 150 euro notën, po të ka zef drejt full e kom të ndimin. Me bo me thonë ti, apo mlet që kaj në notë, s'kom venë ko qëti, këtë e kom të rezervume, tek te na, në gjysë të morsi. I në shok me qëroa? Me qëroa i shok 150 euro notën, masa ne na, pak te imë prill maj, dhirën a për full dhe kom. Do me thonë ti për qatë fund, nuk i ka do me thonë maru shtollën? Ja, mama, asë në bërtonin, bile dhe në gjësha për të thonë. A ma unë në takëm, maru e sa ma largë, se ti sa më duke 150 metra atë 200, largë shpijes tamë. Se po t'kallë zhej të zhjitin në hyqmet. Shka mban? Klajmëraj në hyqmet. Në gjithë që gjithë me mu. Pse pi qek do pare pi dyrës, ti marrë do pare të nejtë, ma mirë se era vjen, su neboj. Maru është tollë, maru e lërgë, bire një rinjoni, a kejtë bire të njën këtu, rënëni me ljup ju, une ljupës, i më përshëndit, më t'i lam të mi, lari sho, a javi që më këshur ke me. Do me thonë ti fiton pi TikTokit. Një! Ti fiton pi Instagramit. Të! Ti fiton prej YouTube-s. Ti fiton prej Facebook-it. Kot! Këtë tu fiton me like-a, me story-e, me tagerat-me, me shtagerat-me, me... Ha, me qësi. Bile për t'kallë zhej drejt, kur për gjoj ka një për prej, edhe për shkoj, për kry pun, që për t'kallë zhej, kuj në akon, në bojnë. Me e mine, dhe dhe përqef, që për s'ke shumë kur gjo. Po haj përqef, me shku mu pravëllit, shku, e po është që e hongër fërën, Lieqi e bona pa pare shkova dhe dytë, për ja ku morë 500 euro. Vishë se i ku morë i klomë. Ani, ka dole. Ne. Qërë, nuk jam të të besu ku zhën hesh. Ani me zbisë. Se nashe ira jashtë atjena nuk dim zhën adim vish me punu, edhe me fitu dinarën me njërës. Po, edhe veq u këpot. E, u këpotëm se zitra që shto ako, diaspora, vrashë është. Me ditë. Kalzova jo me mujtë, në në resh. Unë e po të besoj që ju në Kosovë... A di mërë saporën e ke po, të i stashti këtu në Kosovë, pale kështu ku këshem rritë. Po i ki hamër ty, mërë i ki hamër, mërë. A di mërë se atë ku më lutë, kur prunë se qështu me shumisë e shë e morën, be një lokala, këtë qështu u konë mujtë? Një lokala dy lë shëra me qëro. Nuk dina na. Nuk, na, jeje, na s'dina. Besa vlo, po të besoj se fitoj me rjetët sociale. Me kej. Qek po të besoj? Me kej, po të kam të zoj. I pagun me toga, me storje, me asë. I mërë vetit. E,
Ai ban men ba ca vla se nesër, nesër, se ta shiki do vjet, nesër i shalla ki me dik. Ja ma shullot ashtu. Mër nesër i shalla ki me dik, mër ba ca vla. Po e baj men për dit, vala, e baj men që nak shumë bin sa pas nuk të qunë, e nuk dijako. Nuk ki, dekin e ki mat ngot si këmishën e trupit, ba ca vla. E di që s'kom ku i. A, e din se puna është halal, është se va, ba ca vla. Po vallohi, edhe unë jem të punu, po tash po veç fizikisht jo se punë, e të daje. Mirë fort, punë të nejt, pun, po pa unë e punoj si mes me dik kur. Pa i zhuj durt. A, mo edhe e di që ka me dik. Pa i zhuj durt, që mere. I rrit, i kip. Gërditet për tjetë. Ma të vla. Ma të një afrat durt, ta se i bon e. Qa dit se desh është kur tjetë kjo smet, se zote e din. A e din? Po e di, e di. A e di se ko marrë hoxha me ta la gjenazën? Po e di. A e di se ko marrë hoxha me ta fal gjenazën? Po e di edhe ato dhe e di që post, vjen. A mund është me pagu hoxhën ti prona me qasi toga e me storje me lojka me kësi senesh. A mund është me pagu? E që që tonë se kësë na menu? Se ke menu? Ja, vëllë është me pagu ma. Jo, a? Ja, se aj nuk e hanë asë Facebook, ja s'ku gjatë isë interesant. Oh, ha, antarësien du të me shku me pagu pa qore. Baca vlo, a din se puna... Po i rigoti, unë edhe aty në senesh. Baca vlo, a din se puna është se vop. E na dujo me nëjë se vop, shkuot e me nëjë vepër të mirë e me nëjë punë të mirë. Pasha zota, dëjo, s'ki me fitu ti me vloka, me lojka e me toga me eksisenesh. Ja, e di, falimi. Do t'mi gro bës. E di. Pu zot i ftyjen ta marroft. Pu zot i ftyjen ta marroft. Që u grahe bës, e hec një mëm këtu, e të punojnë e nesën më të mrej rrugëm. Hec hongshin sa që dreqe. Që me rëshatën hec një mëm këtu. Me vene ka. Me vene ka. Hu gjës interesën lojk, jas të gerat një as kur qon. Ja, kur t'gjen di, ka me zvet. Asha zëti në mizë milionat mi pas dush milion. Du je kënë dush, a petë dush më dopi ti. Gjema i grabush atu, ej! A, po që, që? Gjema i grabush tu! Që, që, këtë dhët milion. Bine vetit masa, o shqiptarë, o njerë dune një një qitrin, respektore një një qitrin, mësu haparesht një shumë mas rritë e socialës, si koronës e që. O martin! A po madrish të lënë!